bid? Yes, they did, it was the bid. Dashur gazetar, nderuar qytetar, gjatë qeveria Republikës së Kosovës vendosi që paguaj 21 milion euro si pasojë humbjes së procesit të arbitrazhit ndaj kompanisë Kontur Global. Sa për ilustrim, 21 milion euro janë barabarta me 42.000 paga mesatare në Kosovë apo 210.000 pensione. Për te i humbjes financiare, menaxhimi i munguar dhe i dështuar i projektit të termocentralit me kompaninë Kontur Global edhe një herë ka shpërfaq mungesën totale të aftësisë qeverisë të kësaj qeverie që mbi të gjitha të ndërtojë një vizion të qartë dhe të qëndrueshëm për adresimin e nevojave të qytetarëve të Kosovës për furnizim me energji. Sot, në vitin 2024 e në përmbylljet mandatit të saj, qeveria ka dështuar të ndërtojë e të sigurojë kapacitetet të reja energjetike duke mos përfunduar projektet e nisura, por edhe duke mos nis asnjë projekt të ri në këtë fushë. Me lejoni t'ju rikujtojmë që përveç projektit të termocentralit të ri, qeveria udhëhequr nga lëvizjet vendosje ka anuluar edhe projektin e gazit natyral, projekt i cili është nisur dhe përkrahur nga MCC-ja, por edhe nga donatorët e tjerë, siç janë IBRD-ja dhe Komisioni Evropian. Rezultat i të gjitha këtyre dështimeve janë çmimet e larta të energjisë sot, të cilat qytetarët tanë i përjetojnë çdo ditë e çdo muaj në faturat e tyre, por edhe një pasiguri e skajshme e furnizimit me energji posaçërisht në muajt e dimrit. Cila është përgjigja e qeverisë në këtë situatë? Një shfaqësim i skajshëm për mospunën dhe dështimet e veta, si dhe fajësim i vazhdueshëm i qeverive të kaluara, edhe pse që nga viti 2019 vendi udhëhiqet nga lëvizja vetëvendosje. Pra, vendimi i qeverisë vetëvendosjes që t'i paguaj 21 milion euro kompanisë Kontur Global si epilog i procesit të arbitrazhit i përmbyll në mënyrën më të keqe të mundshme përpjekjet shumë vjeçare të shtetit tonë të ri për ta zgjidhur njërin nga problemet më të vjetra të tij, atë të ndërtimit të kapaciteteve të reja energjetike, me çrast do të zgjidhej një herë e përgjithmonë siguria e furnizimit me çmime të arsyeshme dhe kujdes të shtuar ndaj ambientit. Edhe nga perspektiva kohore e atëhershme, edhe nga kjo e sotmja, sidomos, vërtetohet që ky është një dëm i madh që është shkaktuar buxhetit dhe ekonomisë së vendit tonë dhe para kushtit kryesor për zhvillimin e saj, sigurisë së furnizimit me energji elektrike, sepse të gjithë e dim se me çfarë krizash jemi përball gjatë këtyre viteve të kësaj qeverie, edhe në aspektin e furnizimit, edhe në aspektin e çmimeve për energjinë e konsumuar elektrike. Gjendja në të cilën jemi, e mbi të gjitha, rritja e tarifave dy herë brenda dy viteve, edhe pse asnjë megavat nuk i ushtua sistemit, na tregon që dështimin e qëllimshëm të këtij projekti nga kjo qeveri, përveç parave të paguara nga buxheti taksapaguzve, do ta paguajmë edhe shumë vite më pas, sepse asnjë nga projektet aktuale nuk e zgjidh ngarkesën e furnizimit bazë dhe siguria e furnizimit do të jetë sfida më e madhe dhe problem i vazhdueshëm i sistemit dhe i sektorit. E kjo do të thotë që do të vazhdojmë të jemi thellësisht dhe tmerrsisht të varur nga importi. Të hyrat maksimale të lejuara për tarifa kanë qenë rreth 300 milion euro, kurse me projektin ishin paraport të bëheshin rreth 450 milion euro. Ndërkaq, për ironin e fatit ton dhe të mospunës e papërgjegjshmërisë së kësaj qeverie, ne paguajmë në tarifa rreth 150 milion euro më shumë, pa e shtuar asnjë megavat në sistem dhe ç'është më e keqja, ende nuk e kemi të zgjidhur sigurinë e furnizimit. Qytetarët e Kosovës kanë nevojë për një vizion të qartë i cili siguron qëndrueshmëri energjetike me çmime të përballueshme. Të gjitha vonesat, mospuna dhe paaftësia e kësaj qeverie fatkeqësisht do të faturohen në kurizin e qytetarëve, në dëm të së ardhmës së tyre. Ekonomia e vendit tonë dhe qytetarët e këtij vendi
ka nevojë për energji dhe ekonomi të qëndrueshme dhe çmime të përballueshme në mënyrë që të kenë standard të mirë jetese. Mjerisht, kjo nuk mund të pritet nga qeveria e udhëhequr prej vetëvendosjes. Faleminderit, nëse keni pyetje lidhur me temën e sotme, lirisht. Në ngoshi prej kohës, e përmendët që dështimi projektit ka qenë dështimi qëllimshëm. A ka të bëjë kjo me Genin dhe Martin Berishajt? Po, dështimi është dështim. Dhe ne gjatë mandatit të kësaj qeverie, e që tashmë po bëhen shumë vite, sepse ju e dini që nga viti 2019, ka ndodhur dështime të vazhdueshme, madje kësaj janë shtuar edhe skandale të njëpasnjëshme, dhe njëri prej tyre është edhe ai që e përmendët, dhe si duket, dikujt ndoshta dhe i konvenojnë këto dështime për arsye të ndryshme, që është më e keqja, po e pson ekonomia vendit ton, po e psojnë qytetarët e vendit ton, dhe në momentin kur ti as nuk ke siguri të furnizimit, e në anën tjetër përballesh me çmime të shtrenjta, dhe duke ditur që edhe standardi i jetesës është vështirësuar dhe shporta e konsumatorit është shtrenjtuar, atëherë kur i sheh dhe skandalet e njëpasnjëshme në televizion, me të vërtetë bëhet shumë e nevërtetshme për qytetarin e vendit ton, efektet që po i prodhon kjo qeverisje.